Kthehemi në studio në rubrikën opinion, sikur sa anunçova edhe pak më parë, i ftuar ditën e sotme është zoti Luçiano Boçi, mirë se erdhët. Kënaqësi. Zoti Boçi, dua ta nis në fakt këtë bisedë me deklaratën që kemi ndjekur mëngjesin e sotëm, ju bashkë me disa studentë të tjerë denoncuat grabitjen tek Kopshti Botanik nga bashkia me qëllim betonizimin sipas jush. Si qëndron e vërteta, nëse mund ta thoni diçka më shumë? Vërteta është që ka një vendim të Këshillit të Ministrave që kalon në pronësinë e Kopshtit Botanik në dispozicion të Bashkisë Tiranës, duke ja rrëmbyer në këtë rast Universitetit Tiranës dhe Fakultetit Shkencave të Natyrës në mënyrë specifike, dhe dyshimet tona për një aferë të mundshme janë me bazë, pasi është përdorur po e njëjta metodë e vendimeve e ndryshimeve ligjore që ka ndodhur me teatrin kombëtar, me bulevardin edhe me stadiumin, me ndryshimin e qendrës historike apo me ndryshime të tjera, duke nxjerrë kompleksin, ansamblin kulturor, monumental jashtë zonës së mbrojtur dhe më pas duke vepruar në atë formë që është duke u vepruar dhe duke tentuar të ndërtohen 6 kulla, një aferë 200 milionëshe dhe po e njëjta skem tentohet të përdoret edhe në rastin e Kopshtit Botanik. Kopshti Botanik është bazë eksperimentale e një fakulteti, e një universiteti. Këtu do shtoja faktin që Universiteti i Tiranës tashmë është akredituar dhe është akredituar duke marrë në konsiderat të gjitha parametrat e tij, dhe një ndër parametrat kryesor është pronësia mbi objektet caktuara dhe veprimtaria në këto objekte, dhe një ndër pikat kryesore, Fakulteti i Shkencave të Natyrës, por edhe Universiteti i Tiranës, është Kopshti Botanik, dhe tani më universitetit nuk mund t'i shkëputet kjo pjesë e rëndësishme e akreditimit dhe ekzistencës tij për procesin mësimor dhe kërkimin shkencor, dhe t'i atashohet Bashkisë Tiranës, e cila pretendon në këtë rast se ajo kërkon ta zhvillojë në përputhje me destinacionin. Në fakt tu mashtrimi është i pranishëm, sepse ligji i mbrapsht i arsimit lartë, që ne e kemi denoncuar si antikushtetues, ka një hapësirë që lejon Bashkinë e Tiranës që kjo e fundit të mund të jetë bashk aksionere në investimet në universitet, madje ka një përcaktim në bordin e administrimit, në qoftë se bashkia, njësia vendore e çdo universiteti kontribon me 10% të buxhetit afatmesëm të një universiteti, ka drejtën madje të ketë dhe një antar në bordin e administrimit, çka do të thotë shumë për një njësi vendore, dhe ajo mund të koordinojë punën pas me universitetin duke mos i rrëmbyer pronën universitetit. Fakti që kjo pronë kalohet në kundërshtim, thash, edhe me kushtetutën, por dhe në kundërshtim me nenin që përcakton çështjet e pronësisë universiteteve në ligjin e arsimit lartë, por dhe në kundërshtim me statutin e Universitetit të Tiranës. Pronat universitare nuk mund të kalohen dhe nuk mund të tjetërsohen në pronësinë e tyre përpos të jenë pjesë e universitetit, i cili ka për detyrë të ruajë destinacionin pa ndryshuar dhe ai destinacionin. Ky është kuptimi tërësor ligjor, edhe i ligjit, por edhe i statutit të Universitetit Tiranës. Dhe duke u nisur nga këto fakte, ne sigurisht dhe duke u nisur dhe nga element tjerë faktik, cilët ndoshta nuk janë pjesë e bisedës sonë, ka dyshime të forta që ajo pjesë e Kopshtit Botanik do kafshohet në tërësinë e saj, me qëllime klienteliste, me qëllime betonizuese, me qëllime të ndërtimit të kullave shumëkatëshe për shkak të presionit të madh që sot ekziston prej qarkullimit paras së pisët, paras drogës, paras korrupsionit, që kërkon sigurisht të gjejë vende ku të kryej procesin e larjes, procesin e pastrimit saj, dhe momenti ose mënyrat më efikase, siç edhe dëshmohet në Tiranë, janë aferat ndërtuese që bashkia i ka zgjeruar kaq shumë këto 2 vite, sa duket që trysnia e kësaj paraje është shumë e madhe. Dhe kjo aferë do t'i bashkangjites aferës 200 milionësh të teatrit, aferave tjera të stadiumit dhe aferave të ndërtimit të rrugëve me PPP, me fonde që dalin nga burimet dyshuara dhe që e çojnë çmimin për 1 kilometër deri gati në 20 milion, në raste caktuara siç është rasti i Unazës, apo në 15 milion, ndërkohë që standardi i BE-s është 1 kilometër 1 milion, siç është bypassi i Fierit, 1 milion euro. Cilat janë hapat që do të ndërmerren? Ne kemi kërkuar në fakt një reagim
të fortë nga ana e stafit akademik, ka një vendim të dekanatit që e kundërshton pikërisht kalimin e pronësisë, ka një reagim të Këshillit Studentor dhe në pas këto reagime duhet të kthehen në frymë protestuese për të gjetur të gjitha ato modalitete që do të bënin të mundur pengimin e kësaj afere. Sigurisht djallëzia është performante nga ana e qeverisë, ka gjetur të nxjerrë një VGM në korrik, në pikun e mosvëmendjes të themit stafeve akademike dhe studentëve, universitetet janë bosh, dhe në pas për ta bërë atë fakt kryer në momentin që nis viti akademik, unë shpresoj dhe kërkoj që reagimi i studentëve dhe i stafit akademik të jetë i fortë në fillim vitin akademik, jo vetëm për çështjen e pronësisë, por dhe për çështje të shkeljeve të shumta të paktit për universitetin që janë dëshmuar jo vetëm në rritjen ose mbajtjen e po atyre tarifave për studentët, por dhe rritje që psojnë tarifat e masterit në raport me vitin e kaluar për deg apo profile apo programe studimit caktuara. Pra, kjo fryma e protestës sigurisht që është e pranishme dhe unë mendoj që në atë optikën time politike do shpërthejnë, por çështja është që të gjendet dhe një zgjidhje. Unë e theksova dhe në deklaratën time që është një VKM antikushtetuese dhe në një vend normal me gjykatë kushtetuese do ishte ankimuar dhe do ishte rrëzueshme, por në një vend anormal si Shqipëria, pa institucione drejtësisë, pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, i ka ngelur vetëm qytetarit, vetëm studentit, vetëm akademikut, profesorit që dali dhe të kërkoj dhe të vendos të drejtën e tij mbi pronën publike që i takon gjithëve, por dhe mbi pronën e universitetit, pasi është shumë e qartë që një goditje e tillë shkon në formë shumë negative dhe godet të rënd dhe cënon pavarësinë e universitetit, autonominë financiare e tij në radhpar dhe sigurisht edhe lirinë akademike. Pa një Kopshti Botanik nuk mund flasim dot as për kërkim shkencor me një fakultet të rëndësishëm siç është Fakulteti i Shkencave të Natyrës, as për transmetim dijeve në deg caktuara që në mënyrë shumë origjinale përdorin resurset e Kopshtit Botanik për të njësuar eksperimentin shkencor me dijen teorike që ato marrin në aulat e universitetit. Rikthehemi pak krizës politike në vend. Presidenti i Republikës sheh si alternativë të vetme mbajtjen e 3 palë zgjedhjeve në datë 13 tetor. Nga ana tjetër ka kërkuar ndihmë edhe kryetarit të parlamentit, zotit Ruçi. Ju si e gjykoni këtë propozim? Si e shihni? Jo, në fakt ajo pjesa e ndihmës duhet gjykuar si pjesë e korrigjimeve që duhet bëj parlamenti në raport me sjelljen konstante antikushtetuese që ka pasur me presidentin dhe nuk e shoh si një ndihmë, ndërsa insistimi i presidentit është i lishëm në bazë të kushtetutës, ai ka dekretuar tashmë një datë dhe kërkon që të bashkojë disa zgjedhje. Kjo më pas është një gjetje, themi, situative për shkak të krizës politike që synon zgjidhjen e krizës në tërësi dhe duke përdorur të gjitha themi resurset e mundshme, ligjore dhe kushtetuese që sa vjen dita edhe ngushtohen pas dhe alternativat mbeten të pakta. Dhe gjykoj që presidenti është në rolin e tij, nuk duhet parë sikur ka një rol ekskluziv të veçantë të vetatashur, por është në funksion të zbatimit funksionit të tij si garantues i unitetit dhe si garantues edhe i sigurisë kombëtare njëkohësisht, por edhe si themi institucioni mbi palët politike, ku pjesa e arsyes prevalon mbi arsyet politike dhe në rastin konkret kuvendi duhet i përgjigjet dhe duhet i përgjigjet në sintonit plot kërkesës së presidentit, ndërkohë pjesët e tjera të 3 palë zgjedhjeve janë pjesë edhe diskutimeve të tavolinave që vetë presidenti e ka për detyrë dhe e ka për funksion të bëjë me partitë politike për diskutuar modalitetet e mëtejshme. Pra, në konkluzion, themi që presidenti është në drejtim të ushtrimit të drejtës së tij kushtetuese. Ju do të shkoni në zgjedhje në 13 tetor? Njoja e dekretit të presidentit është tashmë artikuluar nga kryetari Basha. A jeni i shkoni në 13 tetor në zgjedhje? Është artikuluar, njoja e 13 tetorit është pikërisht ajo që bën edhe disbalancën me 30 qershorin, është një datë dekretuese dhe ne inkurajojmë
të gjitha partitë politike, por sigurisht ne jemi të gatshëm sapo të krijohen menjëherë kushtet për zgjedhje të lira të ndershme. Ne përpara kemi një betejë që e vazhdojmë, nuk kemi lëshuar as terren dhe as armët dhe insistojmë për t'i dhënë shqiptarëve zgjedhje të lira dhe të parakohshme dhe ajo që është kryesore, zgjedhje jo trysnuara nga krimi, nga paraja e pisët dhe jo zgjedhje me Edi Ramën. Sapo të krijohen këto kushte, të cilat ne i kemi paracaktuar, PD-ja është e gatshme të bëjë zgjedhje qoftë në 13 tetor, qoftë në një datë edhe para 13 tetorit, qoftë ky 13 shtatori, por në çdo moment ne nuk heqim dorë nga kërkesa jon për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Betejë jon këtë ka pasur objektiv, ajo vazhdon dhe sapo të realizohen këto kushte, ne jemi gatshëm të hyjmë menjëherë në zgjedhje dhe të regjistrohemi. Datën 13 e njohim, është dekreti i presidentit, e respektojmë dhe në qoftë se KQZ-ja realizon kushtet, në qoftë se e cila është në shkelje totale, duke marrë urdhra partijak, kushtet nuk janë krijuar, në qoftë se krijohen këto kushte themelore pikërisht për atë që po e përsëris për zgjedhje të lira të ndershme, PD-ja është e gatshme të regjistrohet në një proces zgjedhor për zgjedhje politike dhe për zgjedhje lokale të njëkohshme. Emi që dhe sot 3 partitë aleate të Partisë Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, PA dhe Partia Republikane kanë dalë në një qëndrim të përbashkët, duke dërguar një letër duke i kërkuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të nisë procedurat për zgjedhjet e 13 tetorit, menjëherë pas takimit që kam patur edhe me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Basha. Çdo thotë kjo që edhe Partia Demokratike është e gatshme, pra po bëhet gati të hyjë në zgjedhjet e 13 tetorit? Apo vazhdoni të qëndroni kushtit të panegociueshëm pa Edi Ramën kryeministër? Kushti nuk është vetëm i Partisë Demokratike, kushti është i përbashkët i koalicionit opozitar dhe në marrëdhëniet që kemi pasur me partitë opozitare, kemi inkurajuar sigurisht çdo takim me presidentin dhe çdo zbatim të dekretit kushtetues të presidentit dhe nuk ka diferencime të qëndrimit të disa partive në raport me Partinë Demokratike. Ne vazhdojmë të theksojmë që nuk ka kushte për regjistrimin, sapo kushtet të krijohen, pra sapo të realizohet një funksionim jo politik i KQZ-s dhe sapo të krijohen kushtet e garantuara plotësisht për zgjedhje të lira të ndershme, jemi shumë të gatshëm që të regjistrohemi në zgjedhje, qofshin këto politike dhe lokale njëkohësisht apo të ndara nga njëra tjetra. Megjithëse vazhdojmë, këmbgulim dhe kërkojmë duke respektuar dhe atë kërkesën e presidentit që zgjedhjet politike mund të jenë të njëkohshme dhe me zgjedhjet lokale, pra nuk ka diferencë dhe ndryshim qëndrimi, nuk ka ndryshim qëndrimi në raport me pjesën tjetër opozitare, është po i njëjti dhe nuk ka ndryshim të qëndrimit të kushteve të panegociueshme të Partisë Demokratike për largim të Ramës dhe krijim të qeverisë tranzitore dhe zgjedhje të lira dhe të ndershme politike të parakohshme. Për çështjen e 3 palë zgjedhjeve, në fakt, retorika politike ka dhe anën teknike brenda saj, nuk kemi kundërshtuar asnjë pjesë të këtyre zgjedhjeve, por duhet të ketë disa modalitete, pasi ende në përcaktime kushtetuese zgjedhja e presidentit bëhet nga parlamenti dhe këtu kërkohet një investim bashkëbisedues, ndoshta me iniciativën e vetë presidentit, për cilë ato ndryshime që janë domosdoshme që dhe zgjedhja e presidentit të bëhet nga populli dhe pse jo në një datë të bëhet dhe zgjedhjet politike, të bëhen dhe zgjedhjet lokale, por të bëhet edhe zgjedhja e presidentit. Unë e gjykoj që do ishte një hap tepër pozitiv që politika tashmë të largohet nga kurthet e majorancave, cilat trysnojnë, cilat synojnë të kapin pushtete dhe midis shumë pushteteve sigurisht kërkojnë që të kapin dhe të kontrollojnë dhe pushtetin e presidentit dhe një zgjedhje në këtë rast e përbashkët në zgjedhje politike dhe lokale do të krijonte një mundësi më të madhe që sovrani ta shprehte vullnetin e tij në mënyrë më të drejtë për drejtë sesa nëpërmjet përfaqësuesve të tij në parlament. Dhe të mbetemi, kjo është fundore, nuk gjykoj që ky është problemi kryesor. Problemi kryesor i shqiptarëve sot është kërkesa e tyre permanente për zgjedhje të lira dhe të ndershme, politike dhe lokale. Pjesa tjetër është pjesë që ndoshta i bashkohet kësaj lokomotive
dhe gjykohet që është një lloj bonusi, por themelore janë zgjedhjet politike lokale paramën të garantuara, të ndershme dhe të lira. Themelore, zgjedhje të lira, të ndershme, por pa patur ndoshta një dialog si mund të arrihet deri këtu. A është nevoja për një tryezë dialogu? Dialogu sepse këto ofron edhe kryeministri Edi Rama, pra ai nuk ofron. Dialogu është një proces politik, por një dialog. Mos ndoshta është e nevojshme që të ketë dialog. Dialogu është proces politik dhe unë gjykoj që dialogu në një krizë politike prevalon mbi gjithë elementet e tjerë dhe sigurisht prevalon si pjesë e refleksioneve të shpirtit protestues, të asaj betejë të madhe që bëjnë opozitat, që ka bërë Partia Demokratike me aleatët e saj, dhe ne nuk kemi refuzuar dialogun, duhet të kuptohemi në këtë rast, por dialog me Ramën, i cili u provua haptazi, jo vetëm nga shqiptarët, por dhe nga ndërkombëtarët, që është hajdut serial votash, nuk mund të bëhet dialog me atë që vjedh që ka bërë krimin e vjedhjes votës, se do të ishte pamoralshme, qoftë për ne si opozit, qoftë dhe për ne para shqiptarëve, nëse ne do pranonim që krye hajduti i votave, që në 30 qershor arriti të grabizë dhe të vjedhë edhe votat e veta, sepse ishte i vetëm në garën e tij, të ulet dhe të negociojë për modalitetet politike në pas të daljes nga kriza politike. Është shumë e thjeshtë Rama të largohet, dialogu është partijak, dialogu është politik, negociator politik, të faktorit të brendshëm ka, pa qenë e domosdoshme që faktori dialogus të vijë nga jashtë, dhe unë besoj që duke u realizuar pikërisht ai kushti themelor, sepse duket sikur është kushti i cili ka dalë nga ne. Jo, nuk ka dalë nga ne, është kërkesë që ka dalë nga protestat masive popullore, cilat kanë kërkuar në mënyrë konstante largimin e Ramës, çlirimin e situatës politike, çlirimin e politikës, çlirimin e zgjedhjeve, me qëllim që ata të votojnë të lirë dhe të patrystuar as nga krimi, as nga dhuna policore, as nga administrata, që u provuan në 30 qershor, në votimet e 30 qershorit, që ishin shumë përcaktuese në nxjerrjen me dhunë të administratës, në nxjerrjen me dhunë të njerëzve, madje duke dhe paguar, thash, megjithëse garuan vetëm, duke nxjerrë edhe bandat në autokolon në vende të caktuara për të trysnuar njerëzit. Pra me këtë person është krejtësisht e pamundur, nuk është pra dhe një herë tjetër thjesht rufen qellpastër, e kërkojmë ne sepse kështu e mendojmë, jo, kështu e kërkon masa e madhe e qytetarëve, e kërkojnë 85% e shqiptarëve. Nëse ka një rezultat që duhet lexuar nga votimet e 30 qershorit, nga duhet nisemi, janë që qytetarët në 85% tyre kanë kërkuar largimin e Ramës dhe kanë kërkuar që në Shqipëri të ketë një ambient normal politik pa këtë kryeministër, por që një ambient politik që zgjidhet dhe del nga kjo krizë vetëm në saj të këtyre zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Megjithatë, me gjithë këto protesta që nisën që në shkurt, prapë kryeministri Edi Rama as nuk dha dorëheqjen, nuk mundot të rrëzonit. Mos ndoshta vërtet do duhej një dialog mes kryetarit Basha dhe ndoshta kjo pjesa e parashtrimit mund krijojë iluzionin që Rama na qeka shumë solid në qëndrimin e tij. Unë do thoja të kundërtën në politik, përderisa nuk arrin ta lexosh vullnetin e sovranit, atëherë je njeriu më i dobët në politik dhe nuk është shprehje e soliditetit politik, por e dobësisë politike. Dhe nuk mund të konsiderohet sukses i Ramës, madje unë do thoja që është afër rënjes nga gremina, thash është lartësia që ka zgjedhur dhe rënja do përcaktoj fatin e tij më tepër politik. Ju kërkoj ndjes për të ndjekur një deklaratë në këtë moment në Partinë Demokratike dhe rikthehemi sërish me bisedën në studio, është Endri Hasa. Një vit më parë, Partia Demokratike denoncoi tenderin e paracaktuar të sistemit të ri të faturimit të biznesit, si një zhvatje e re për biznesin për të mbushur xhepat e familjes dhe të miqve të Edi Ramës. Sot, pas një viti, gjithçka që ne paralajmëruam është sot realitet. Qeveria ka paraqitur ligjin e zhvatjes së re të biznesit,
nëpërmjet nxjerrjes jashtë përdorimit të kasave fiskale dhe futjes në përdorim të një sistemi të ri që kushton para për çdo biznes që punon sot në Shqipëri. Me ligjin e ri të qeverisë, të gjitha pajisjet fiskale në përdorim të biznesit do të dalin jashtë përdorimit. Përfshirë këtu dhe 140.000 kasa fiskale. Në vend të tyre, qeveria po krijon me ligj një sistem të ri për faturat, i cili do të detyrojë çdo biznes të deklarojë çdo veprim në kohë reale. Ky ligj rrit kostot për biznesit, cënon konkurrencën e lirë, vret vendet e punës dhe çon drejt falimentimit mijëra biznese. Sistemi i ri detyron mbi 150.000 biznese të shtojnë kostot duke bler pajisje dhe programe të reja kompjuterike, duke bler printera, kompjuter, telefonat të teknologjisë së lartë, të cilët duhet i përshtaten këtij sistemi të ri. Në kostot e biznesit shtohet gjithashtu me ligj dhe lidhja e detyrueshme e internetit, e cila duhet të jetë në funksion gjatë gjithë kohës për të kryer veprimet me administratën tatimore në kohë reale. Kostoja tjetër që do t'i shtohet çdo biznesi që punon sot në Shqipëri është pagesa për të pajisur me firmë elektronike. Ky është një detyrim thelbësor për funksionimin e sistemit të ri, për të cilin qeveria ka hartuar tashmë një ligj të ri. Firma elektronike do t'i kushtoj çdo biznesi nga 50 deri në 110 euro. Kjo e bazuar sipas vendimit të qeverisë mbi tarifat aktuale në fuqi. Në kostot e biznesit duhet të përfshihet gjithashtu dhe nxjerrja jashtë përdorimit e të gjitha kasave fiskale ekzistuese. Një vit më parë, Edi Rama dhe Ministria e Financave gënjyen biznesin duke thënë se kasat ekzistuese që kushtojnë mesatarisht 350 euro për çdo biznes nuk do të preken. Kjo qeveri di vetëm të mashtrojë dhe të grabisë. Di të mashtrojë dhe të grabisë qytetarët për të mbushur xhepat e vet të babzitur. Ka vetëm një rrugë, që ky ligj të mos miratohet. Duhet të largojmë këtë qeveri që e ka propozuar atë në kundër interesit të 150.000 bizneseve. Faleminderit. Ishte kjo deklarata që vinte nga Partia Demokratike, ishte Endri Hasan, ndërkohë i rikthehemi sërish bisedës në studio me zotin Boçi. Zotin Boçi, a do t'i kontestoni ju zgjedhjet e 30 qershorit me formimin e gjykatës kushtetuese? Sigurisht, kjo është një procedurë që është ndërmarrë jo vetëm nga Partia Demokratike, por edhe nga përfaqësues të ndryshëm lokal, madje unë do shtoja që zgjedhjet e 30 qershorit, jo zgjedhjet, votimet janë të kontestuara ndërkombëtarisht. Raporti OSBE Odirit parapraku ka treguar qartë që KQZ-ja ka kaluar kompetencat e saj si organ administrativ duke mos zbatuar dekretin e presidentit dhe madje është shprehur që shqiptarët janë penguar në shprehjen e vullnetit tyre për shkak të edhe konfigurimit të listave politike ku në shumë bashki kishte vetëm një kandidat. Proceset pastaj ligjore me ngritjen e gjykatës kushtetuese që duhet ishte ngritur dhe duhet kishte një shprehje nga ana e saj, janë procese që janë respektuar gjithmonë nga Partia Demokratike në raport me shumë shkelje ligjore që ka realizuar qeverisja e Ramës dhe ne nuk do presim tek e fundit një vendim të gjykatës kushtetuese pasi Rama po përdor gjithë arsenalin e tij politik që të kapi jo vetëm sistemin e drejtësisë në tërësi, por të gjitha institucionet e sistemit drejtësisë në mënyrë timët, në mënyrë kapilare, duke vazhduar me gjykatën e lartë, por duke vazhduar dhe me gjykatën kushtetuese. Në kushtet kur reforma në drejtësi ka marrë një goditje të tillë, besueshmëria e këtyre institucioneve që dalin nga mënga e kryeministrit është tepër e dyshimt dhe kjo megjithatë nuk na pengon që ne të zbatojmë të gjitha procedurat e mundshme ligjore në këtë aspekt, por që nuk na kushtëzon në mosnjohjen e 30 qershorit. 30 qershorit tashmë konsiderohet i vdekur, thash rezultati që duhet parë, nuk është rezultati i votuesve, por rezultati i refuzuesve dhe ky refuzim do thoja që ishte ajo që i dha sens referendumit popullor dhe kërkesës tij të shprehur në protesta që vazhdojnë protesta të organizuara gjithë Shqipëri në mënyrë virtuale në atë refuzim total që i bën Ramës dhe përfaqësuesve të tij lokal në votimet e 30 qershorit.
Për sa i përket aksionit opozitar, unë doja të dija diçka më shumë, donë se tani jemi edhe në muajin ngusht dhe është muaj pushimesh, por kemi parë një ndryshim të strategjisë. Zoti Basha duket se ka filluar të shkoj në rrethe, duke bërë takime në rrethe, nuk ka më protesta. Si do të vijohet më tej? Pjesa e ndryshimit të strategjisë, modaliteteve, të kontakteve që përdor një parti politike janë pjesa arsenalit taktik që ajo ka. Thash në artikulimin tim që ne kurse se kemi lënë betejën tonë, nuk kemi dorëzuar as terren dhe as formën protestuese. Basha ka zgjedhur këtë modalitet duke u nisur dhe nga rezultati i votimeve, me qëllim që Partia Demokratike jo vetëm të shprehi në organizimet e saj protestën, por të zbulohet para shqiptarëve dhe si një opozit alternativ. Refuzimi kërkon që të ngjizet si besim dhe kërkon që të shpaloset dhe si organizim kapilar i Partisë Demokratike, meqense dinamika politike shumë e shpejtë dhe zgjedhjet siç e kemi dhe prej datës, por siç e kemi dhe prej zhvillimeve politike mund të jenë dhe janë tek dera dhe struktura e Partisë Demokratike duhet të jetë e përgatitur jo vetëm në formë organizuese, por edhe në formë programuese, vizionare, gjë që kryetari i partisë është duke e shpalosur në gjitha takimet që ai ka zhvilluar në degët e Partisë Demokratike në qarqet kudo ku ai ka shkelur. Kemi ndjekur ditën e fundit shpeshherë, kemi dëgjuar shpeshherë të thuhet prej jush kur Partia Demokratike të vinë në pushtet, kur Partia Demokratike të vinë në pushtet, çfarë do ndodh? Çfarë do ndodh? Do ndodh ajo që do t'i kthehet e ardhmja shqiptarëve, do t'i kthehet besimi i shqiptarëve, do të kenë një jetë shumë më të mirë dhe do t'i japun portat e Europës, do të realizohet ajo ëndra cilën kemi vite që përkundim, vite që dhe flasim, vite që komunikojmë, pasi me Edi Ramën nuk ka të ardhme, nuk ka siguri dhe nuk ka hapje të dyrëve të Europës për shqiptarët. Por në formë, kemi një platformë? Sigurisht platforma, sepse këto janë fjalë enfatike, janë fjalë përgjithshme, po janë platforma është duke u paraqitur para shqiptarëve dhe kolonat kryesore të programit ekonomik tashmë janë artikuluar, sikurse dhe pika themelore të programit shëndetësor, arsimor të Partisë Demokratike janë duke u përpunuar dhe janë hedhur si teza edhe në debate me grupet e interesit, janë krijuar grupet e profesionistëve pranë Partisë Demokratike për të realizuar dhe për të bërë konkrete çdo ide dhe vizion që i shërben zhvillimit të vendit në këto fusha dhe unë do thoja që programi është premtues. Pavarësisht se lufta jonë do jetë shumë e ashpër, sidomos në aspektin ekonomik, me gropën e madhe ekonomike që ka shkaktuar Rama me koncesionet dhe me PPP-t. Është një betejë për cilën formulat ekzistojnë, formulat ekonomike janë parashtruar dhe zgjidhjet janë tilla që do shkojnë në të mirë të qytetarit dhe themi në të mirë të zhvillimit ekonomik për ta nxjerrë Shqipërinë jo vetëm nga kriza politike, por dhe nga kriza e thellë ekonomike që ka kapluar. Unë ju falenderoj që ishit me mua në studio. Ju falenderoj dhe ju të nderuar shikues si na ndoqët drejt për së drejti në këtë bisedë. Shkëputemi sërish për pak publicitet, rikthehemi vetëm pas pak me pjesën e fundit të edicionit informativ.